Shoqata Kombëtare e Miqësisë e Bashkëpunimit Shqipëri-Itali me president Nikol Leshi organizoi një aktivitet me rastin e 31 vjetorit të krijimit të saj në Pallatin e Kulturës në Laç. Të pranishëm ishin përfaqësues të fushave të ndryshme të artit të kulturës, si dhe përfaqësues të pushtetit vendor. Nikol Leshi, presidenti i Shoqatës së Bashkëpunimit Shqipëri-Itali, përmendi ndryshimet rënjësore që Kurbini ka pësuar vitet e fundit, duke u ndalur tek investimet pas tërmetit. Nuk të lejohet me ligj të bëjmë fushata politike. Ne do të mbështesim gjithmonë ata deputet apo drejtues të bashkive që bashkëpunojnë me ne dhe financojnë projektet tona. Këto janë prioritetet tona të ndërruar të pranishëm. Duke qenë se cilësia e shoqatës sonë në vendin të gjykatës është në lashtë të Kurbinit, kemi parë disa probleme më të vërtetë shqetësuese në këtë bashki, të trashëguara prej shumë vitesh në fushën e historisë dhe kulturës, jo të kësaj bashkie tani, por që nga 91 deri sot. Shteti ka punuar fort dhe ka sjellë fonde të mëdha në Laç të Kurbinit, si asnjëherë tjetër. Por në fushën e kulturës dhe historisë, këtij rrethi nuk është bërë as pak. Për këtë, unë kam disa vite që jam drejtuar bashkisë për të ngritur një drejtori në bashki, si gjithë bashkitë tjera, për drejtorinë e monumentet kulturës. Por me qenë se e thamë ne, ajo s'u bë kurrë. Kurbini ka vende historike me shumë vlera kombëtare. Por sot, nga të gjithë drejtuesit e bashkisë, deri në vit, ndër vite, nuk ka ngritur një muze që të pasqyrohet vlera e historisë Kurbinit. Përfaqësues të pushtetit vendor të artit të kulturës, miq të kësaj shoqate teksa mbajtën fjalën e rastit, theksuan kontributin e kësaj shoqate ndër vite. Është një zonë vërtet shumë e pasur në historinë shqiptare, me monumente të lashta, me një monument të tillë të rrallë në si monumenti i kishës së famshme të Laçit, që gjenë shumë njerës atë si thua zgjidhjen e problemeve të tyre shëndetësore. Pra ka shumë, ka monumente të kulturës, ka monumente të folklorit, ka monumente të historisë, mjafton shkolla e vjetër, e shumë gjëra të tjera të mëdha, por në të njëjtën kohë ka edhe një folklor muzikor gjithashtu shumë të pasur, ja ku janë dëshmit që shohim këtu në skenë gjithmonë. Çfarë më pëlqen shumë? Më pëlqen sepse gjithçka këtu është e pa, si thuash, e cunguar, është e pasur, genuine, është diçka e vërtet, si që janë dhe nga që janë. Kurbina si. Është një shoqatë e cila ka vlerat veçanta dhe duhet ruajtur, duhet mbështetur që kjo të vazhdoj misionin e saj ashtu si derim tani, sepse është në të mirë, jo vetëm të Kurbinit, por edhe gjithë të kombit shqiptare. Në lidhje me problematikat të cilët i tha dhe Zoti Nikol, jam plotësisht dakord, ishte edhe i planuar nga qeveria shqiptare që zona Lugina Skure, që është një lugin që mund të themi nuk është më mirë Valbona se sa është Lugina Skure, ku ka edhe mjaft vepra trashëgimisë kulturore, ka edhe monumente kulture, si kisha e Shënprendës, mulliri i Skënderbeut, është Kalaja Davlës, është kisha Shënvlashe, etjera, pra plot vepra të cilët ne po të kemi mundësi që ti lidhim ato me infrastrukturën e nevojshme, do të jetë një shembull shumë i mirë ose një përcjellje shumë i mirë traditave të edhe të vlerave kulturore historike të bashkisë Kurbin. Keni prodhuar shkollën e parë në Evropë 1278, është në Vatikan. I lutem marr panikën në ditë që ditë të gjejnë të vënë nga ta marrin ta sjellin që të bindin ta. Sepse disa nga akademikët kanë thonë ende, po është shkollë në Kurbin 1278, po është shkollë fetare, në kohë që ishte një lëndë fetare dhe 4 lëndë ishin gjeografi, histori, matematikë, ishin lëndë që përgatisin seminaristë, pra mësuesit e atyshëm. Shkolla e parë në Evropë është këtu në Kurbin. Ju i datë Skënderbeu gjeneral më të mëdhenj të vetë, ju keni fisë skure. Gjatë këtij aktiviteti u ndan disa certifikata antar nderi për të ftuarit. Falenderoj edhe botërisht për ndihmën e mbështetjen që kam pasur nga ana e bashkisë Laçit në këtë punë, duke shpresuar se do të bëhet një lidhje
mes të gjitha kisheve të lashta për një zhvillim turistik në këtë vend. Faleminderit shumë, faleminderit. Pra, njerëzit e shkelin tokën, por pak gjurmë lenë. Edhe shoqata në Shqipëri ka sa duash, por pak gjurmë nga lenë. Dhe një nga të gjurmë është e juve e ndëruar. Në gjurë Shqipe, në natona, qysh për e i tjepit, në kanë thanon, është një zotë që të da dona, njatë që jetën në ka dhanon e në Shqipë. Në thanë se zoti, për Shqiptar, Shqipnin e fali, se sa tenden, mot pas moti, do të gëzojnë djallë pas djalli. Ky organizim u shoqërua edhe me një aktivitet artistik me këngë valle. Me në shenë